frate mia! Ma tandri tales, zhumëron liqeni! E dashur, zgjohu si zgjohet fëmia! Po zgjohemi të bires në e ku treni! Parap këtu! Se, shtë ke që ka? Dhe jo, të pash më në skenë, Mu zhduk, ik ta! Ska më zhduk, jam artist, o po jaktin tim! Po të gjitha këngët i ke, bletë punëtore, në mërzike! Aaa, goni! E, ki ka bim! Se keme bletë punëtore? Êshtë pa bletë! Pa bletë është? Pa bletë është! Ajta dhe gjoj, ha! Djeli lindi! Dhe ti! Bravo! O bletë punëtore! O bletë punëtore! Që rrugën kur nuk e humë! O bletë punëtore, bollu mundove, goni do gosh nuk pjetë për thumë. Këndis, edhe, gjithë ju që po t'i gjoni, bletë punëtore është goni. E ma ikë të në mëzitë.